Kryeministri Edi Rama e bën të qartë se qeveria nuk ka asnjë lidhje me zgjedhjet në Federatën Shqiptare të Futbollit, ku garojnë Armand Duka për një mandat të 5 dhe deputeti socialist Bashkim Fino. Shefi qeverisë shfrytëzoi ceremoninë e nisjes së punimeve për zyrat e reja të FSHF-s, për të hedhur poshtë pretendimet se politika po tenton të kapë edhe futbollin, duke mbështetur një kandidat në zgjedhjet e 7 shkurtit. Duke e pasur parasysh rrezikun që të akuzohem se po futem në mes të një procesi zgjedhor që po zhvillohet në Federatën Shqiptare të Futbollit, s'ka problem, deri dje isha e akuzuar se po dua të marr federatën, sot do akuzohem se po dua të mbaj federatën. Këtë proces, që është një proces i brendshëm i futbollit. Rama u kujdes disa herë gjatë fjalës së tij theksonte distancimin e tij në zgjedhjet për kreun e federatës. Gjithë e lutem mos më ngatroni mua me zgjedhjet në Federatën Shqiptare të Futbollit. Ndërkohë presidenti aktual i FSHF-s theksoi se shpresonte të ishte përsëri në krye të institucionit të futbollit pas 18 muajsh, kohë në cilën përfundonin punimet për federatën e re. Pas 18 muajsh, uroj që bashkë të jemi këtu për të inauguruar përfundimin apo fillimin e shfrytëzimit të këtij kompleksi për futbollin shqiptar. Investimi në kompleksin Dinamo ka vlerën e 8 milion eurove, ku përfshihet një mini stadium, fushë stërvitore dhe hotel për ekipet kombëtare, si dhe ambientet e reja për administratën e FSHF-s.